Disa nga momentet më të bukura të Luizit dhe Efit në Big Brother VIP Albania pa diskutim që do të mbahen më të gjatë, jo vetëm nga të dy protagonistët, por edhe nga i gjithë publiku i cili ka ndjekur 24 orë në 7 ditë të javës dhe pa diskutim, kanë memorizuar në mendjet e tyre momentet më kulminante, më të bukura, debatet më të ashpra dhe çdo gjë tjetër. Jo vetëm kaq, por ata duket se çdo gjë e kanë kaluar me të qeshura, sportivitet dhe çdo gjë tjetër. Këto janë ato që mbahen mend të The Big Brother VIP Albania dhe pa diskutim që Luizi duket se i mungon Efi.